Përshëndetje, jemi përsëri së bashku në Report Televizion së pari një me titujt kryesor. Dy vëllezrit Beqiraj të dhunuar dhe të marrë peng dje në autostrad kanë zbërthyer para hetuesve një sër ngjarjesh kriminale dhe atentatesh të planifikuara. Indrit dhe Gentian Beqiraj ka thënë se po vrojtonin rrumin e Shijakut për ta ekzekutuar, ndërsa kanë folur dhe për vrasjen e Erjon Çelës në Don Bosco pak muaj më parë. Gjukata Europiane të Drejtave të Njeriut gjen të padrejt shkarkimin nga vetingu të ish prokurorit Besnik Cani në vitin 2020. Ai ka qenë antar i KLP-s, ndërsa pro shkarkimit të tij në KPA ka firmosur Luan Daci, i dënuar për falsifikim dokumentash. Pak muaj para zgjedhjeve vendore, presidenti Bajram Begaj nis konsultimet me krerët e partive politike për të caktuar datën. Paraprakisht, diskutimet janë për datën 14 maj, kërkesë kjo nga opozita, e për të cilën ka një dakordsi. Rruga Lezhë-Vaujdes është kthyer në burim aksidentesh për shkak të erozionit dhe në kushtet kur arësha nuk ka ndryr prej 2 vitesh. Traseja e rrugës ka psuar shëmbje në disa segmente dhe qarkullimi bëhet vetëm në njërin kah. Një raket balistike lëshuar nga Korea e Veriut ka alarmuar Japonin, ku ka nisur evakuimi i njerëzve. Raketa udhtoi 4500 km para se të binte në Oqeanin Paqësor. Distanca më e gjatë kjo e përshkruaj ndonjëherë nga një pajisje e tillë. Pavarësisht mohimit nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit në Itali, Luigi Di Biagio e shohin si pasuesin e Edi Rejës të kombëtare shqiptare. Gjithsesi, burime thonë se ish trajneri Spal në Serie A mund të marrë postin e drejtorit e ekipeve kombëtare të Shqipërisë.